Po, nga larg, nga larg. Po mi pra, mi po them pastaj. Zhytër. Alba, po bën hapje ti. Edhe hapjen dhe shtypjen. Edhe Edhe shtypjen. Po, inaugurimin. po të duash ple, ke Roni. Inaugurimi. Andrea, na duhet prap ple. Merr atë Fol litarin e fundimit Ozit. e Ronit. Ja, ja, edhe ajo që ka Roni atje mund ta hedhësh. Okej. Apo është e shplamja ajo? Së gol, jo, s'është e shplamja. Jo, Duhet pleh. e re është, e re është. Po. E, A, bravo. fol, fol Da ti. më rrit ai se. Mi fut sa ple. Burrat ku mendojnë pika që s'u bie se na ka Limi, të do na rrojnë. sjellësh pak pleh? Që. Pleh. Po duhet prap edhe një kolic tjetër. Po, a? Kolic, kolic, jo karroc, Si kolic. pas mundësisë të Mirë, lutem. mirë. Po, apo. O, Që pak, nuk e, Elina, nuk e, jo. Veç A, pak. pak, okej. Jo, zemra. Jo, Te jo. kjo pjesa këtu? Dëgjo mua. Më falë, rëndë. Jo, kështu. A mund të Kujdes se shkona mi rrobë theve të ato, mi mbrapa, theve. lutem? Se Të ma ironi. Kaloje kështu, shpirti. Hajde këtu me shokun tan. Shumë faleminderit. Kaloje kështu. Kaloje kështu. Dhe çfarë bëhet tani? Hajde kështu ti, pastaj e tërheq andej, fillon që andej. Prap. Do shkoj e Limi apo Ronit marrë kolic? Një në ato të dyja. Të dy. Se thash dyja. Shko me limin ti Alba, shko. Një nga ata. E ke lënë deri këtu e. O Andrea, Këtë rreshtin këtu e ke lënë deri këtu. Andrea, Kur the kujdes kur flet. Ha më hati, se unë kujdes kur flet kjo. Po e shkele shep, do Big Boss ta. Thank you. Shumë i kamën, a Ishte ashtu. qatë lulën e gjelbët. Cilën lule? Merë e kësi. Nuk e kuptoj fare mbjelljen që është bërë këtu. Për zotin jo. Për kokën time. Po shife ai cigaren e kall. Pse pse nuk i fut flokët lart e kapelja? Jo, kjo se di ku është me asnjë s'është sa. Ja, holla Shife, gjysmë. E para një herë, do Frederik, shiko. Kur mbyllet sallata, Se zhizh. E të bala. Gjizjo. Ja, e ka bërë ky Roni, se i thash ta Po e holloj. harrove kongën që mësu mram? Limi? E rëndi, mos deshe po. Usta, Limi, kam pak punë, të lutem, a mund na sjellësh kolicën që po e presim prej teje? ja. Po kush i solli këto kolica tjera? I keni pikturu këto? Po, na duhet Meri pra akoma. dhe ato, se ato jam lodhu me i marrë atje. Është përzim edhe ajo. Është ple. Është Ty të duhet përzim edhe ple. shumë. Ja shife. Aty ke ple dhe Edhe është përzim ple. edhe Kjo është shumë. një ndër. Na duhet edhe një tjetër. Futja atë shkurgin edhe dhe u bjem Nga poshtë dhe Boston. ngel veç plehi. Limi, derisa e përdora ti vjen me tjetrën. Kështu që të lutem shumë, nuk po ta Nga them Sali. për ndonjë gjë kështu, fjala. Thjesht, derisa ta sillësh ti tjetrën, unë e kam përdor këtë, se unë jam më shpejt në punë. Bankiku? Ca po se ke pa akoma? Ja ku ke? Ama kjo ka një të marme, kështu që na duhet një kolic tjetër, se kjo s'mjafton. Shi si është Në përzi e këtu shef poshtë si me bjen dheu? dhe u ngel veç plehu? Ama shi sa pak ka. Po mirë. Tani ti lem pak llafet, derisa Po ta ti sillësh gos, ti. mledhe i qik kështu edhe dalë një dy lopata. Sa të duhen ti këto? Derisa ta sillësh ti e kam kryu unë këtë. Shpritëzohet koha. Mos ngelet bosh. Se s'po ta kërkoj kot. S'ka sht. Djalo. Djalosh. Çapkën. Hajde, se s'ka më se është. Pje. Ku është uji? O, Elinara na e pakuajnë. Ku do hy thellë? Ka nevojë për farë duhet kjo. Se kur fshihet kjo pastaj, Ai që thotë që s'ka punuar ndreli, a unë të reshikojnë. ja, se theme. Dhe i hedh veglat ashtu, me zori ndërtojmë. Tani duhet Zor e pleh. bëjmë, pse e ashtu? Merre andu e veglën. Andrea na duhet një polic pleh. Me ata tash moj. Me limin e ose Roni. He, a ka ujë Po bën aty? Po s'du më, më që du më prapë pleh. Kjo vija tjetër. Po ajo kami e bo mirë atë. Jo, jo, se kena bo, s'është mbush. Ke Po ka aty, ka tum, sa të dush. Jo, e përdorëm atë. Po është ke karroca tjetër. Është ajo që e hedhi kështu me ujë të përzier. Po, S'ka gjë, s'ka gjë. Për gjë tjetër, jo për këto që i mbushim vijat. Po jo më dhe për këto i sojëshe. I sojëshe mut për mut, që? E, ashtu është. Po e rëndë. Po që të themi? Që është? Ajo është në gjendje të lëngët për ata që nuk bëhen vijat. Po. Ndërsa Ashtu, për këta më që shumë bëhen vijat, vijat duhet jo. tamam komplet ashtu siç është. Se po diskutojmë për plehun. Ça na ka bo ferma? Po diskutojmë për plehun edhe për mbajtjen e plehut, edhe kush pleh i lëngshëm ku hidhet, edhe kush pleh më i thatë ku hidhet. Biseda ime me Randin. Ua, dron! Ku është Dy veta, droni? dy çuna. Frederiku me Randin! Para Me më do t'jetë klarinet, vlla, kush është? Limi. Limi me çunat e Londrës. Limi! Dron! Hajde. Po, me një djalë tjetër! Oza, oza. Ule, vlla, ule, hajde, hajde ta shikojmë tërë. Top boy, thot, top boy. Me të kuqe, me të kuqe, top boy me të kuqe. Sinjal, sinjal. Keep going till the Ida, end! ai është vlla im, Top bro. boy! He's my brother, yeah. Keep going till the end! Po plaku, po këto I foto love you, janë, bro. këto foto janë foto tjera, vlla, si je ti aty. I unë më jam, unë. Sanjani! Ule pak, ule. I miss you, bro. Love you! Miss ishte nënë. I love you, bro. Niza, I, si binjak duken. keep going. Love you. Mwah. Alba, putha Alba I Limi. miss you, Si G. kishte emrin vllai? Po. Jo, kom gjadë. Tek, tek, tek. Moj si binjak duken! Ma broski, mwah. I miss you, bro. Putha Alba, Alba, putha Alba Limi. Love you, love you, love you. Edhe unë e njoftë. Ashtu e deri në fund, a? E si vllezër binjak duken. Dy vjet kemi diferencë. Dy e gjysë. O, kujdes po! Kujdes Si kishte I emrin miss you, vllai? Johnny. këtej. Gjani? Normal, gjithmonë. Thank you. Thank you. Ah, Johnny, po. Johnny. Ka 10 vjet jeton në Londër. Ha? Pse ke pa gjajën që kam Ja, ja, beqar? ja, se erdhi të vadisi Moj aty, s'ka erdhi. lidhje mosha. Gjaci. Nuk e gjagjit, do po. Hajde na jep një dorë, hajde, hajde na jep një dorë. I love you. Binjak dukeni. I love you. Gjani! Zani, Zani. Ninja i thirrin. Bravo. Ninja, Ninja. O Limi! O Limi! Si për kthehet, keep going till the end. Hajde, hajde, lare, lare të na ndihmoj që pa, lare, lare, mos ika, mos ik. Na na japi një dorë. O ti, si shpjego, si si kështu ajo, për kthehet. Keep going till the end. A, Si- shule si po dorën kthehet? ashtu ja? Si për kthehet. Përshëndesim Gjanin! Andrea, Se raftë Andrea, Dardanit. s'bej mos i punë për zotin. Ka marrë 25 vija. Gjajmë shumë. Mos e ke parë në foto me mu, kështu gjë. O Lim, si për kthehet ajo, keep going till... Top boy, top boy. Top Jo, ma- G. Jo marrë atë tjetra, tjetra. Keep going till the end. Po deri në fund, deri në finale, deri në Tek, fitore. Till the end. Do më ulë bro? Okej, këta donë me më lanë të mrina. Mu e shoh. Ta dha sinjali. Këta donë me më gju. Po Andrea, ja e bani dhajt veten. Çka janë? I love you, man. Për ata Po, çka keni? Sha, u dhimsha mu në Ku fiu, si s'kia ikën. Nuri, çka keni? Sa party ke bo ke shtëpia ime. Nuri, Pse u dhimsha ti? I ka rënë të shoqet pra, që ta din mungesën ty. Pse? Mre, qa është mrena për mrena lejohet. Do thot lejohet çdo gjë. Opa, parashut. Mbrenda për mbrenda. Andrea, Frederik Van Duel, jeni, jeni the best. You you are the best. Kam, kam. Yes. Ka maru me? Qa pune, qa të bëjmë mone? Hajde, hajde, ej! Po të pret ty më duket atje. Unë të drejshit unë. Ma të madhëri si urën. Më të madhëri unë dhe. Jo, jo, s'ka ngecë. Jo, pa e lënë me qëllim. Hajde, Alba, Alba, hape atë zemra. Lere, se Më të punë se thotë vazhdoj me Ruma kunatën. Më theni. Ai, plakimi. Shtet, U është net. shtet plaç. Ha, ju dha shtet plaç, anë gjove. Qa ke shoqe? Ta të fikë shoqe? A ka të më prat? Bëj logat e anë të shisë se do të me kenë edhe ana tjetër. Ajo zor e, ajo zorra mund të Qeshtu thyjnë më ta marrsha, ban nuk ban, ban, ban nuk ban. Se lete janë tela. Ajo zorra mund të thyjnë sa E pengote kjo. Po pra po, e kam Bime. llogarit, e kam llogarit. Po, është Okej, vale. llogarat. Bravo! Hajde muzika. E, çuna, është janë për të mbathur, e? Po u mbathën pra i e këto. Jo, më zemra, s'është mbath kjo, kjo do mbath. Kjo do mbath, ja, nisi kjo të mbath. Po pra këtu ishim, u mbath. Ja, është kjo për të mbathur, është kjo, kjo. Kemi mbathur më Jo, kjo më- është më po po i mbatha unë burr. Pleun, po bimën, Edhe bimën pra. jo, më zemra. Bima mbath, ja, është kjo. I think it's good now, bro. Po pra. Për pra. Ruqi, Ruqi. O, Andrea! Ej!